Bashkë edhe të artë ndëruar, vëllezër dhe motra, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur në koncertin tonë. Sonte, me një panoram këngësht të bukura shqiptare, ju sjellim mallin për Kosovën tonë dhe tuaj, dashurin tonë, dhëmbjen dhe pikëllimin e thellë për Adhleun. Sonte, kënga jonë sjell fatin e Kosovës, ballin e saj krye lartë plot rrudha e brenga, qëndresën e saj epike, dashurin e saj të pavdekshme. Sonte, me ju dhe për ju, më të mirë dhe më të dashurit tuaj. Këngëtar dhe artist të gjitha trojeve tona shqiptare, këtë merit të posaçëm, këngëtar dhe artist që kanë me mbledhur të gjitha trojeve tona shqiptare, merit të posaçëm e kanë në vëzrit turkaj dhe Europa Komerc Naim Maksuta e një duar trokitje për ta. Pra vëzër dhe motra, kaloshit bukur në koncertin tonë. Tani e thrasi një zojnë nga Gjakova, sharmante, simpatike, Hana Nik Prela, i urdhroni Hana, ja e bukur është dhe si Hanë. Urdhroni Hana. Yeah.
Rasni regjiser, aktor, maestro i humorit shqiptar, Koqo Devolli, urdhroni zoti Koqo. Urdhroni. Faleminderit. Në radhë të parë ju falenderoj për duart rokitjet dhe ju uroj nga zemra të gjithve dhe ju përshëndes në emër të gjithë artistëve të Shqipnisë. Faleminderit. E kur erdhëm këtu në Zvicër, takoj një shokun tim nga Shqipnia, kishte ardhur për një biznes, ishte me një gjerman. Hajde të pim një kafe, më tha. Ula. Vetëm tham fal 2 minuta, tha ri pak me këtë gjermanin dhe erdha. Ai gjermani filloi me fol gjermanisht,
pa më pyet fare nëse disha unë apo jo gjermanisht. A i fol, unë hiq. A i fol, unë hap sytë sa i filxan. E pash që po fliste, e thash, pa e tundi kokën edhe. A i fol, unë. Kalun një 5 minuta, thash, po themi fjalë, thash, më stregojmë fare budalë. E thash, ja. A i më keqë, unë ja, a i fol më keqë, a i fol, unë ja, i thash një 7-8 ja, i thash. Sa kalun dhe ja 5 minuta tjera muhabet, thash ta përzi pak, ti themi er 9, edhe thash 9, vas 9 tha edhe mori flak, 9 mori thash, 9 tha dhe era tavolinës ngrush, a i 9, unë 9, e pash që mori flak fari, i thash, ja, erdha i shoku, erdha i shoku e më tha, e tha, o, tha, shuknaqëm, gjysore mua betë, kërkun së mora vesh gjofar, hiq. Tani përshtis pak me humor në për Shqipëri. Si që dhije tani në demokraci të gjithë du në fitojnë, kuptohet. Edhe policia do që të fitojnë, ama diku fiton me nërë, diku me qederë. E ndalojnë sidomos krejtë kur vinë të hujë. Për shemën vinë Zviceran, vinë Gjerman, vinë Grek. Po e hajnë edhe Kosovarët kur vinë, u pa puna. E po e ndalojnë një Kosovarë polici i thotë, 100 marka gjobë se jemi shpejtësi. Dole më rëzot një thot, për nga e murët veshtot, unë brënda regullave po eci. A, jo, thot, ke hes me shpejtësi, hajtë tunë 100 marka. Dole më rëka e matët ju shpejtësi, na keni radar. A, do radar, zot një, të si s'kena në radar, dhe? Qeku e ke radarin, e sheva therën, e shive therën. Po e shef këj Kosovari. Po mirë, thot, po, a keni kamera, a keni diçka atje, thot, si po e masti. A do në kamera, po bre, qazim. Hop, pa del policë qazimi nga therra. Urdhno, komandant, hajde qazimdo, hajde. E po vjen qazimi, urdhno. Thuj pak ti zot njës, me sa po jep të makinën, sa shpejtësi po kishte? 125 km në orë, komandant. Që kjo zot njëa për nejtë paguj 100 markat e hajt. Dale mori, dale mërë, po si e mate për zot njës. A si e masun, që si e masun. Unë jam polici qutë, unë rria aty në therë. E ne fa për e hapi pak, therë ne për i shikoj makinat kur kalojnë. Kalon makina fi, e unë them me vedi, them 50 km në ori ka. Kur po kalon fi, i ka 80. E zotnia jote ke kalu fi, i kishe i 125 i kishe. E që radari e mund. E ishin kanë dy shokë, njëni u bë policë e tjetëri hajdut. Çka me ba? E ky polici për ne e kap shokun e vetë që ishte hajdut u vjedhë dhe i thot kapam kape. Ta shpejt thot në polici, thot në rajon e pastaj në burkë. Mirë, po shkojnë rrugës, po kalojnë aty afër një byrektore. Po i thot ky hajduti, a ka mundësi thot me blej byrek thot për herë të funit. Pash zotin, po si mori thot polici i futu. Futet e blen byrekun edhe del nga dera tjetër hajduti. Polici po ri po pret ke dera kryesore. Prit polici s'ka, prit s'ka. Po futet mrena në byrektore edhe po pyt. Mora ishte një djalë me flok gjata, po. A bleu byrek? Po mora bleu, po nga shkoj? Që bre dul kne nga dera tjetër? Mos bre po unë kam i mujt dit që... Ej bella! Mas një mujt tjetër po e ka prap. Këlltap të kapa më kape. Hajde, i thot, sull të shi shpetën rajon e mas të në burë. Për sëri po kalojnë, op, afër byrektores. Po i thot, hajduti, e, i thot, he, ata blej byrek, ashtu, e, dënë me blej byrek, po i thot, polici, e, të, hajt, shko, blej. Po futet hajduti dhe polici, e, fap, po i del këtë dera tjetër e po pret. Hajduti e blen byrekun e del nga të porta kryesore. Prit polici e ti, s'ka, hop, futet. Mëra ishte një djallë, du, po, me flok gjata, po, a bleu bjerek, po. Po nga shkoj, bre, a njëmën nga porta kryesore, mas pre se u bo dy mujt dit, e sun për e zej. Mas i mujt i ke lëdëp e kaprap, e të kapë, bre, sun, në kapë, vallahi, kapë, hajt, po, e po shkojnë prap ke bjurektoria,
Sa po shkojnë aty, tash, për ngutës vetë polici. Hej, he? He? Pa, vallahi, du me blej byrek për herë të funi, se kush e di sa po më dënojnë. Eh, nuk e ha, mo, jo! Një kjo këtu, pjeri pare se ta blej unë e tiri këtu për jashtë. Por e vesh, futit polici e ta i ikën. E... Pa i shkon një shoku vet një mikut në spital e midis ushtimeve tjera pa i qon edhe diska një tegël mjalë që pak fare. Ama ishte mjalë ti mirë. E pa e hanë ky smuti, e maron shpejt për 3-4 sekunda. E pa i thot, po mirë, thot, bone gjithat rrugë gjatë, thot, me ardhë në spital, e pa mësjel kaq pak mjalë. Një kjoj, thot, ate e bëjnë bletët, se ta bëjshë une, një legend plota kisha sjellë. E me qëra fjalla ke mjalti, une e kam një mikë në rrethin e Tiranës, në fshatin Shëngjergj, ka dhe bletë shumë të mira, edhe e bën një mjalt special, ka kretë klientat e vete, ditë për ditë ne knaqemi me mjaltin e Seferit, Seferdaja i thonë. E ka rreth 10 ditë e Seferis po duket. E takoj një ditë në rrugën e po i them, ku jemër Sefer, në lepa mjalt. A, lene, ka zënë Belaja, po pse Sefer? Alla ile, qypin me mjaltë ma merë kretari komunës, jo mëre, po pse? Kotë bre që në rojën e vete dhe ma merë. Pa me pare, jo bre ma merë me zorë bre kretarë komune bre sotni. A ti shka, a do që mos ta marrë, si bre nuk du, atere do të bësh një marifet se ferë. Do të marrësh një laqë, një barë e në apotek e do të jahullësh mjaltit edhe do të apërzish. E pse kështu? Mos përna mjutët kretari komunës. Jo, bre se fera, i veç, a i bari, është diçka kështu që të përzijet kështu bre në stomak, thot, edhe fillojnë të shkojnë kështu nga mrapa, veç aq bre. Aq, a thua, po. Atere kështu e bon se feri, shkon në apotek, e merë barin, ja fut mjaltit, e përzin shpejt e shpejt, po i deleroja, po ja merë qypin dhe ja qonë kretarit komunës në shpi. Kretari komunës, po e shef qypin me mjalt, e bre se ferdaja, që e masole mjaltin prape, dhe fa për ja një të shumë, bre sa i mirë, mo bre, mos bre, mo, po e shef që po është në sëgëldi, ama këto bomba po e shqetsojnë grunë dhe mjusafiret andej nga oda tjetër. Po del gruja, ku, qarë bënë, që di, nuk e di, veç, një ky mjalti, maj mëre, nuk i maj do të dalim vetë, që të bëjun, mos mëre, se kena mjusafirë. Po mjalti për e gru, mjalti, mjalti, a i se feri da dhe për janjit edhe gruja, fesh? Ah, se i mirë ke kam, një të vogull. A njëve gjati? Jo, jo, nuk njëve, edhe një të vogull. Gru, mau, ku, e hangre dhe ti gru, u pa puna. E në këtë moment, po vjen vajza me një shoqet fakultetit, krejt elegante, delikates, po një të shkallë, take, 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 sa shkon të dera, e hap derën prap. Qa është mërë e kështu? I thot shoqes, prit ti minut këtu të lutem, futet mrena, aty vazhdojnë po përsëri bombat. Pa, po qka bani kështu nga turpnot, ne e morët ftyrën. Shht, pusho se shpet kështu si qene, po shkojmë bashkë me mamin, po shkojmë këtë doktori. E pse, nuk e dim, se qa në ndodhi, po tiri këtu, e se ke mjusafirë, anej. Gruje, vajza për e shikon mjaltin edhe veç me gjisë kështë. Ke ka mjalti se ferit edhe... Kuku, mami! E hangre dhe ti i gocë, po hetë shpejt e shqit njëzemi këtë doktori. Edhe vrap shkojnë këtë doktori. Doktori shpinë ka dytë, e po njide në përshkallë të tre. Familiarisht. Po e hap derën doktorit që janë bre të pushk, jo bre doktor, si janë pushk, që e kjoj mjalti,
vetë shife, a ka mundësi me fol me gojë nalë për ti, zot një, o kryetar, jo, jo, nuk ka mundësi, sa shu është puna, një, shife mjaltje, a mundem t'ja shpegoj unë, po i dhe t'gruem, ri majdi, jam unë kryetar familje tu, ri, nuk ka mundësi, thot doktori, mjalti është kurativ, ky mjalt është edhe e pa ja një dhe doktori, opa, ja, bërë shumë i mirë, kaka, prit këta, s'ka. Ha, doktori mjalt. Ja, thot, e keni gabim, nuk e keni prej mjaltit. Ju duhet a keni, thot, doktori, dhe... E, bre, doktor, a e pe... Po, bre, atere duhet shpejt të urgent me një këto ilaqe. Do të merë një barë që është popullor, kështu... Një... Faleminderit për duart rokitjet dhe miru pafshim në koncertet tjera. Faleminderit. Yeah.
Ne doni shumë, emrin në zdo t'ja përmendi, por do t'a thras, hajde mëj dashnije, hajde mëj dashnimo. Vetëm për ju. Sfarë, do t'a këndosh sonde. Sot bëjmë dancën, bëjmë se fa, nuse dhe bukur Marina. Sot bëjmë dancën, bëjmë se fa, nuse dhe bukur Marina. Dac me dira, dac fa dira, esmeralda ma e mira. Dac me dira, dac fa dira, esmeralda ma e mira.
s'bukuron Sa këzim në shpire në Nusja valën s'bukuron Da s'me lira, da s'pa lira E s'era da pa e lira Da s'me lira, da s'pa lira E s'era da pa e lira O, ki t'jall s'munesh me mble Se? Nuk e ki ti vizën se Dach me lira, dach pa lira, une jam o ma e lira. Dach me lira, dach pa lira, une jam o ma e lira. Dach me lira, dach pa lira, e se la da ma e lira. Dach me lira, dach pa lira, e se la da ma e lira. Dach me lira, dach pa lira, e se la da ma e lira. Hello, Tivera. Hajde, hajde, t'ja temi kamis, kamis bajan të Si të vod, hale milion, t'je pikë gëzim ka Këndove të ne malo, kë nga dy, këj këtë një nga një Sërë që tri, oh hej Oh, sa buri, këndove të ne malo Thank you.
Tani e thrasni humoriste, charmante, zyrafete gashi Esmeralda. Hajde moj Esmeralda mo. Hajde moj mo. Me muzik e me hajgare, pa u Chare, me musique, me cantare, pa un nato kini chare. Haide, haide, pinu pie, ushi no kat me la pie. Haide, haide, oyu pie, ushi no kat me la pie. Asti mushi, asti pie, nane babi kam. În Germania, măi, Esmeralda. O, măi, kishe Hadji! Jo, măi, cfar Hadji? A të pysë dishka? Ki me fola? Da, shta unë dishka këto mi vetë. Aha. Hajde, veti, pra. Kalzom la drejt, cila është ba seksi. A uda kjo? Hajde! A jam une? Ude po thot, ude. Esmeralda, a bon më të pyti qka? Vetma. Ajtë se po ta ves. Aje martu? Jo. Ku e ke dit ti? E qka po prejt, pra? Da shta e gjoj që tu njo me gerben cej. Aha. Ata që i kanë mërcedesat gatë e të zisë si bulica. Jo, banë edhe mu kanë Ferrari, s'ka kaj. Ferrari. Ajte edhe Suzuki, banë, s'ka kaj. Suzuki, Esmeralda, për hajrë të koftë. Ajte u dha marë. Hajtë. Qyshini, a jini mira, a kini problema, dishka, që kini problema që ku jam u ju qesi falë, mini herë ju shtoshi. Unë mirë jam këtu që dy jam Zvicër u knaqa. Ani më ka thirë buri me telefon. Po thotë, tha Esmeralda bre, tha qushje, tha shumë mirë. Tha po ma kalzojsh bre emnin e shehrit ku je, apo dish. Tha është vëllahi ja ba gjisë po dive që kam një shoqe që është tu ngatë që 10 vjetë ka ardhë. Po thirë unë atë shoqe, tha është gjizi de, ajo he. Tha që shikojmë një beky shëri që jemi na, tha nalviq pak kujtohna. Kur i rënë benë, tha mi grasë e kojmë njën. E, tha shmirë, tha i ti kalzaj buri, tha shmi grasë, hajde në mi grasë me blypti mu. Po thot, tha, Esmeralda bre, tha, apo të pelqenë Zvicra, apo tish. Tha shpo, vëlla shumë po pelqenë, ani tha shme pa gjumë, bo që shoshtë. E madhe e hishme, tha kush? Ka kujtu na i burë, andi gjumbo. Tha shjo be gjumbo është me ble bakshisha, me ble sena. Tha, pëtutet, ajo adi pëtutet për mu, për kujton që si jam na muzli, adish. Shumë pëtutet mos pja lishoj na i qish. Tha, Esmeralda, tha, a ka bre benzina atje? Tha, shka, tha, shvish nuk ka pump, vish shell ka.
Tha qysh, tha shish nuk ka insan aty, shko ish e marrish treven e mushish. Tani shka bon, tani hin, tha shbrena e blen gazetën blik. Edhe, shka bësh, tha sh, dalish kulturë atje mi tenang, edhe shka u bo kulturë në javlishon. Po, e kanë zova sajda. Ani tha, tha pot nguc, adin a i zvicran, una sa i tha shio, tha sh se pëtutet, adin. Tha sh jo, tha sh po nguc kërkush, juve pi u kalzaj vëlla që ish mu ka u dvarat një zvicran. Po më nalë që shtu adi tu hecë më ka pa sharamant e kështu e bukur, që shtu jam ka që. Tha, du, tha sh edhe une du, e pa sh qo zvicran adi. Tha, zi mu, tha sh e zes pak si jam ka deti se bard jam. Tha, thash ti, thash, Shvajc, na sajnë atish. Tha po, thash, a e ki, thash, viza C. Adi, na sajnë. A, ka i ne viza C, Shvajc, thash, hajtë bësha po vysh ti. Tha, du, tha, zi, tha, Shpanjen, adi, në kishe Shpanjok, mu. Thash, jo be Shpanjen, thash, unë jam Kosova, Albana, adi. Tha, o, najnë. Thash, o mëre, Zvicran, mëre, Kaladredhan, thash, që anaj keni marri nati bre ju dalë, ti thati aty ku s'duhet. Thash, pa di bre qëfar bura kena na bre, thash, Tarzana, seksual di bre. Thash, mos besofshi veti Zvicran ka të tua. Po dëna i mu me ma lishu. He, ani thash, qëfar krytari kena nabre. Ajo shte mirë, a i po dënë kulturë, me dialog. Ama që shposhohi une, që thash ka me arë që kejtë zvisrant me lypa zilë të na. Thash, ta kalzojnë e ty, dajnë e kajnë e majnë, e thash, ta lishoj curik. Ani u martova une e që shtu. Dy javu boz bajsh da fmi bre. Dashti më ma lishu burre. Thash jo be, thash hajbe dhe pak. Thash po këqyrum të ginekoloshke, adin. Nej, se ginekoloshke shumë i mirë, i bada 14, vallahe. Thashti kjo burre jam këjt budalbe. Po thot jo ka ndal do të zezat do të barë. Dha i ka nga kuj shies, po thot. Pa e nuk e kur gjo pigaj kushis, të shë të pigaj në daj e shtatit së hatu dhe pigaj kushis u bo kja veti. Po za teti une një zoje, në adish që shtu këtu Zvicër, po thote Smeranda, beja po pëqesi shfal, thash pëse be thash, atë kip dishka problema, thash mos të kalishu buri, adin. Ose ti a ke lishu asaj? Tha ju be tha i në azilant, po do në me në këthy, adish. Tha shajt bezoj, tha shpse që shkena maru hajvar, e kena shti speca turshi, tha shajt dhe ti shpia kena mu knaq? Ama në be tha gjyse janë martu, tha me Zvicranka, po dish. Tha shpse, po tha që sheha Zvicranka specin, tha shajt se këna kena speca special dhe për Zvicrankat. Ku kushë që që po ba do një shumë, që shë jam gëzu. E kom thirë me telefon Jacques Shtirakin, pi Franquskës. Ajo maj madhe që është. Thash, kome sa va, thash, adin Jacques Shtirak, thash, apo na një modi dishka, hiq kur gjo. Tha Esmeralda, tha, na po ju nimojmë juve, tha veç. Qina leni, tha nesër në sabah, te ju, me bani prova, të vogël, me një atomska bomba. Tha shë adishka zhëk shtirak, bina që të atomska bombe, zi na vetë dina ku me qitë. Adishka më ka thonë, tha zhëteb. Po, shkova
unë në Beligrad që ashtu, edhe po më vetin tha, qka është ta puna që ashtu tha me natalitetin, adina po barojnë fmi dhe me, që aty po djeke atyne. Tha shpasha zotit, tha që janë shqiptar seksuale, jo republikën veç kontinentin kanë me fitu, ja vë këmë li shumë. Shumë për të
Tani e thras një këngëtar i cili e, i këndon rinis shqiptare djel moshave. I presin vajzat e tyre më këthy në shpi. Dhe unë sa ma shpet sa të ju presin kënga e ti i marej. Pra maestro i këngës shqiptare, Shaqir Sarvadiku urdhroni, hajde për shaq. Vetëm për ju. Urdhroni. Me gjo u rodh dalë në për këso vida, nashtë ti diko e mërmolli, po ju tritë s'ma mërmenja që ju mërmolli, apo të mëqmi të ju pë. Se u i thëmë do lofe që nashtë a ju si mërë një vesh. Se kur dvini edhe ju një farë, a i kini një, dhe thojnë, e, plesht të eshin kështu, kështu. Kur t'ju ve vokti edhe ju më thonë, plesht të eshin kështu, kështu, po t'u t'na mos po bua dhe vonë, ma e miqë. Nese, u po dalë që t'ju farë, provullat e mija e, jo mërë një veç ka përdu më thonë. Një njeri në pranverë për eldirë livodhin për i kronë. Për eldirë e ka mushë, ka boni një farë. Dhe me këni grunë mund të madhë kronë e aty. Edhe për jashtë i zjamin, si të eldirë. Kur të jashtë i zjamin, se unë jë taj përkullit me jashtë i me edhes kronë, ti bje kuburja për shukë, i bje në zjamin. Kuburja plët. Këta shpejt sëtë se kërë janë isë kuburja ta nëjë mëmë ata fëshek me i ziglu, janë isë për ikë. Edhe së për ikë drejtë, për lesje ka për ikë, dhe me këmës me nëzonë plume. Ikë, një peshe për qatit, për thotë, o, da shë mirë, për. Shka për ti për ikë, se për ikë. Edhe për fletë, shka vetë me veti, për. Shë për lesje. O, thët, ik edhe ti mik, ik bët leqe, edhe ti se vëllojmë ka o kubur janë zemë aty, e hitë se di ka ko kryken. Shka përdojnë me thonë mi gjeranë ti me këtë. A edhe na me ika, se na ka o kubur janë zemë. Jo, ti, be, ti s'ka o kubur janë kërko, pa ty ta kanë marë kuburën edhe s'ki mu nevoj me ikë hitë.